Luis Eli në mëshirë të fatit, në duar të maestros, kutia e Pandorës, a do të hakmeret maestro kundrejt Luis Elit, a ludohet që sonte në Prime do të vi një favor për Armaldon dhe si do të veproj a i? Si mendoni ju se do të gjykoj Armaldo me lojën e ti, duke treguar qertazi hapur pozicionin e ti të lojës se është në kratë të Luizit apo në kratë të Oltës? Këtu do të duket gjithçka, jo vetëm kaq, por Luizi ka treguar dhe ndër të tjera se di të jetë më i fort edhe vetëm, prandaj nuk e ka fare po fare problem nëse dikush tjetër pa diskutim nuk do të jetë me të.